Stuhia e Borës probleme në qarkullimin e aksit Kukës Peshkopi. Kuksi është përfshir nga rreshtet e dendura të Dëborës ndërkohë që janë shfaqur vështirësi në qarkullimin e automjeteve. Raportohet se rruga e Kukës Peshkopi është bllokuar pasi trashësia e Dëborës arrin në 6 cm, sa ka që rreshtet e dendura të Dëborës kanë krijuar shtresa akulli në rrugë ndërsa lëvizja e automjeteve bëhet me zinxhir dhe goma dimërore.